diskutohet, tu s'ka emision të mëndër. Dhe ai merr dhe kostot për zgjedhjet që bën, por ke zgjedhja ka dhe përgjegjësinë, sepse nëse zgjedhja që ti bën deri që ose është një zgjedhje që nuk lej gjurmë, ose është një zgjedhje që është në funksionin tënd personal, po jo të personal si individ flas, jo personal në kuptimin publik. Ne pra ata dy, më duhet të mund të luash dhe me fatin e këtyre dy personave. Apo në kuptimin e përcaktimit të karrierës që varet, fillon dhe varet dhe mbyllet me ty, në të tre elementet kryeministri ka përgjegjësi dhe unë gjykoj që këtu ka element tek paktën të dy ministra që na vinë nga Kosova, që kryeministri të gjykohet me këtë kriter. Por aspektet e tjera pastaj hajde ndalemi dhe flasim, po për këtë pjesë vlen që të themi. Nuk është kështu, nuk është kështu. Nazarko? Nuk është kështu. Mbrëm po shikoj një film klasë të parë që tregon të themelim në Hollandës si shtet, ku një admiral më të mëdhenj gjithë kohërave Reiteri, domethënë mbasi mundi anglezë dhe francezë bashkë, domethënë dy krahat, nuk i rekordon dhe princit dhe dha urdhër mbytin detet. Dhe është historia vërtet. Po dhe është historia vërtet dhe mbytin detet. Dhe Reiter ishtë nga më të mëdhenjt e gjithë historisë, ndërsa... Dhe aje dinde ku po shkonte. Dhe aje dinde ku po shkonte dhe aje pasi bërë... Dhe e pranojte. Basi, po, dhe pasi aje bërë aliancë me Anglinë, pushtoja Anglinë, Irlandë dhe Skocinë. Po në stakashin për princit. Tani do thoni ju, po vim, ne nuk mund bëjmë shamla të loj, të lutem shumë, sepse këtoja... Kritika ime nuk është për Reiter, është për princit. Problemi është për princit, pikërisht këtë princ pushtoj dhe Anglinë, dhe Irlandë dhe Skocinë. Tani me këtë bëhesha unë. Shpirtërisht, si shtot Balzaku, unë jam e të varfrit, tha, po mëndërisht jam e mbretit. Dhe unë jam tifoz i Balzakut. Tani, në këtë histori, duhet të gjykojmë kështu sokol. Zgjedhja e Cakës edhe e saj, të dy ata persona, më thënë janë, si shtoni ju e tashmë janë, kanë të tashme, për... Nuk është problemi se kanë pas të një kontribut. Vetëm se më të një, si shtë thash, do të kundështoj me fjallët e tua. Ti më pëse mua që, kur ishte kjo histori, ishte dhe historia që Rama po akuzoj është për Serbinë, bile po thuaj se akuzoj dhe ministri ashtëm, indirekt. Është shua për? Po, shua, alu dojë. Qëfar bërë Rama? I ku ditë mirë se ishte dhe penges për një marveshje finalizim. Sha luan shumë keqë Rama, këpëton, po na njerë nuk kanë filluar të kemë frikë ta basketbolistë. Qa bërë e? Ajë në regu, tha, me ose bëjem do merem vetë, tha. Dhe ishte e drejtë që të merem vetaj. Unë besoj që pesha e Ramës në SBE do të ishte shumë e madhe se gjithë tjeve, jo vetë për shkak postit, po dhe për shkak të... Eksperiences, pa tjetë. Eksperiences ti nërkontare dhe për shkak se ka kohë që i luan mirë të letrat nërkontare. Së dyti, mirë po për të mbuluar këta, duesh, ndërkohë duhet përballesh dhe me dy rreziqe të tjera. Një që ishte kjo akuza për Serbisë, që derisa u artikuluar në gojën e Bushatit, me siguri që në tavolinë të tjera është artikuluar pa fund nga opozita e tjera, atëra i nxori dy karta nga Kosova. Do më thënë e zbuti këta, dhe i kërësisht unë... E zbuti apo e forcoj? E do më thënë zbuti këtë kritik, po themi ne. Do më thënë sepse të kur ti merë dy njerës nga Kosova, dhe i dha, të së mund të thuash tjetërit prapë. Se pastaj ka të disemi si këta kritikët që i thoshin i thoshin para ca kohësh që ke bërë lojë në Erdoganit, tani i thoshin ke bërë lojë në Turqisë. Ata dy janë armiq që bën brasë. Nuk kundërshton, po ti po konfirmon fjalët e mia. Pra tani që ajo situatë me midis marrëveshjes. Mbaroi dhe rrodi këtu mbaroi. Okej. Unë si ekspert, si ti po konfirmon dhe jam po. Më duket se ta përmenda kapitenin. Unë kam kohë që në mes të mandatit ose si thua është mes lojës të ja 5 minuta këti. 10 minuta këti, dhe të luaj për qëllimin tim politik në ashme. Kuptimin pra në momentin që jemi tani, e ka thot, batalioni thot që mund tjeti shpërnara në këte, se kanë 8 vjetë ta që shinë lem, thot batalioni thot që është zbërthyrë, doreza këte janë zbora ta, mblidhë thot sepse fillon loja. Dhe unë që parë kur mora veshë dhe më të përpeleshin, u gëzova, jo sepse kam misi me të, po sepse duke parë ca veqërit të tia, që s'kan shumë të bëjnë me armën dhe me armatimin, u gëzohë se thash, prapë mu këj po plotëson dy funksione. Po të duhesh ma le një minutë të aspegoj këta. Shikoni, Peleshi për shumë është drejtor politiki Qarkut Korsë, që është një peshë shumë e randë. Dhe momenti që ti hoj që nga Ministri Bujësis, me drejtë pa drejtë është punë e Krye Ministrit, është shau i ti, prapë Leboshlek në Korçë, po është një qarkë ku socialistë nuk kanë fituar 10 si në fjere, këtonë janë këshu. Do të në televizi një majteli aty rrezik bjen... Tani, unë Peleshi... Ka e qarkë që ku mund të levizi i balansë. E, mund të levizi se... Ka e avantajt letë. Ka avantajt letë, po të heqësh kokën drejtuse. Pa tjetër, sigurisht, e rizikon, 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 e mirë, do të thënë, e klasit parë, se rikonfirmon, jo se ishte në internim Peleshi, do të thënë.
se prap drejtori i qarku natyrisht i aty e gati ministri e. Por nga ana tjetër më vjen re një gjë, do të thënë që shiko, në ministrinë e mbrojtjes se kemi disa ministrine, do të thënë. Në ministrinë e mbrojtjes duket sikur ç'na duhet ministrinë e mbrojtjes. Ndonjëherë bilet kujtohet Barceloneta e Urshopit që vati Luksemburg, e tha dukus. Po ministrinë e mbrojtjes është vetëm institucion i integruar. Po edhe për prallësh ajo se na 2% as 2% që se plotësojmë etj etj. Por ama ministrinë e mbrojtjes ka vlerë për një anë tjetër. Shiko sikur. Ai që marr mend kohën e Veroçës dinte që ajo lloj në atë lloj ministrie përveç një ushtrie që nuk e di se me kë luftonim ne, po kishte disa lloj gjërash që ne sot i kemi harruar. Shumë aty mund të përgatitesh disa lloj profesione të veçanta. Mund të bësh nga shofer, mund të bësh karpentier, mund të bësh murator e tjera e tjera që duhesh. S'ka arsye. Tani sillen në tashmë të lutem. Tani, domethënë ai plotson dy funksione me Nikon. Plotson pushtetin, po tjetër dhe njëkohësisht brenda së ministrisë do të hapet një kanal, se ne nuk na duhen armët tani, armët. Ne na do të bëjmë peleshë për 4 muaj. Si? Po le ta mbaj edhe 14, po. Jo, do ta bëj për 4 muaj këtë. Ore, ore zotri. Dhe shiko, lojrat nuk fitohen me murator. Lojrat fitohen me koncepte. Në qëse unë kam drejt një koncept dhe mbjell një koncept, kjo koncept mund vej pas një viti. Mund të bësh edhe me 10 dit, po që i koncepti drejt. Pra, unë them këta, që lëvizjet që bëri tani, naturisht janë të imponuar radhë të parë nga zgjedhjet që po vinë prak. Dhe njëra prej zgjedhjeve, veçanërisht e Peleshit, është pothuajse imponuar sepse qarku i Korçës ku luhet me patjetër, që nuk është qarku i rëndësishme. Kemi debati këtu pjesa. Kemi debat. Edhe ta tjetra. Ndërsa për ato të dy, unë i vazhdoj të jemi mendimit, sepse siç s'kam prur në një, siç s'kam bërë një gjë të keqe, as s'kam prur në një gjë të mirë, e mira ishte domethënë në Shqipërisë, po edhe vetë kryeministrit, që ka fituar ca pikë që për herë të parë, siç e thatë ju, pas kohës Ahmet Zogut, domethënë ti po fut Kosovën këtu, jo, nga kabineti Mitrovicës, nga kabineti Mitrovicës, edhe Zogu i ka pasur ato, që i përfaqëson të qartë që domethënë ne kemi arritur, kemi edhe kryeministër disa orë, Hasan Prishtinë e këtu. Por, nga kjo nuk ka humur në një gjërë ama. Domethënë se e kundërshtojnë Kosovë, se e kundërshtojnë Shqipërinë. Nuk pyetja është fituar ne. Ne? Po. Për neve, shiko, ne të paktën bëmë për herë të parë një gjest real. Bëmë dy ministra nga Kosova. Një gjë e papërfitueshme, domethënë, deri para 10 vjet më parë. Për mua natyrisht nuk është ndonjë strarritje e madhe, sepse unë historitë në Kosovë i shikoj në gjëra të tjera, çmoj shumë tepër atë, për shembull atë të energjisë, atë interkonjeksionin sesa dy picirukë, domethënë që mi bëri Rama ku diun ç'bëri. Që nëse për shembull mund mos u dihet as emri, mund të humbin ande në hapësirat e pafund me Derebit, si thot Ismaili, por këto janë akte më të mëdha. Kjo e kufirit ose këto. Me i fjalë, unë nuk do shqetësoj shumë për fatin e tyre, do ta quaj një plus të vogël, megjithëse tash që lidh me ato element taktik që tash sigur që unë jam përballë OSBE-s, po mund të ketë në ato momente mund të ketë pasur gjëra në tavolinë që se di dhe duhet i drejtonte ky vet dhe mirë ka bërë. Shqipëria ca e vogël është, po çoj edhe një më të vogël atje, se ju thoni ka çuar Gencaka. Mirë, atëherë ta pranojmë se mos ta tjerrim shumë. Duhet ta pranojmë atëherë që nuk kemi më një kryeministër, kemi një komandant përgjithshëm. Po natyrisht. Po pse çfarë mendon ti? Nëse është kryeministri është komandanti përgjithshëm i partisë vetore, edhe i qeverisë vet. Po komandanti përgjithshëm është kryetari i partisë. Komandanti i partisë. Ignorancës dhe kryeministri. Çfarë? Nuk besoj se ka me këtë konkluzion, me këtë konkluzion. Nuk besoj se ka kryeministër. Vetëm Lulzim Bashës mund t'ja zgjedhë Sali Berisha ministrat, po një kryeministër, një ndryshimi, jo, t'ja zgjedhë dikush tjetër. Në çdo vend normal, prap, dalim prap. Në çdo vend normal të botës kryeministri ka drejtën zgjedhje kabinetit. Ja që bën mirë vetëm sa kishit lënë ato kurtoja që është komandant i përgjithshëm të kaq. Pastaj po futëm te teza që Partia Demokratike ka një ka një diktator ku kryeministri nuk gjet ministrat, ka një diktator ushtarak i cili vendos tani nga komandante çove diktator se diktator Partia Demokratike fola. Po mirë, ta rizdo të. Po bë diktator atje, pastaj humbet. Këtë po them pra, te modeli që ne i paraqesim njerëz me kupton dhe atyre që du nga votojnë, që nuk ka partit politike shqiptare, nuk janë struktura demokratike, po janë struktura militare.
Sigurisht po. Mos thuaj një. Po e prandom këtë. Me këtë konkluzion shkojmë publicitet direkt. Publicitet. Nëse themi. Ti po bën konsiderata politike, un po bëj rolin e gazetarit. Patjetër. Por komandant, ko feste jemi, boxing day të rrisë. Na lejohet me kuqe, me kuqe jemi veshur. Me kuqe. Se mama Natale duhet të ekzistojë, duhet të ekzistojë komandanti i përgjithshëm parti. Nuk ka kryetar në botë. Atë vetë sa ju jam çaj mallin neve. Nëse të pyet mua, jo. Po bien pastaj që i çajm hallin kalorsit në të mes sepse nuk ka kryeministër në botë që nuk zgjedh kabinetin e tij. Nuk ekziston. Dhe një herë. Dhe njerëzit sigurisht që ka siguri kur kryeministri zgjedh kabinetin dhe si a zgjedhin të tjerë. Po diskutojmë kompetencat ligjore dhe kushtetuese të kryeministrit. Bile nga pyetja kushtetuese, ju që jeni ministra, jeni zgjatime të pushtetit ekzekutiv të qeverisë. Jam dakord. Republikë kryeministrore. Ne flasim për modelin që pasuroni ju dhe që thoni që jemi ndryshe, ti thotë Edi Rama, jemi ndryshe nga ata. Pra, nëse ne flasim që struktura e Partisë Socialiste në thelbë është një strukturë që funksionon në mënyrë militare, dhe unë them, kush është ndryshimi midis Edi Ramës? Mund të ta them unë cili është ndryshimi. Nga pikpamja si i drejton partitë e tyre. Shikoni çfarë bën Sali.